Do të vazhdojmë një trev tjetër. Kemi në radhë ansamblin e këngëve dhe valëve Deçani. Vinë me 4 pika muzikore në këtë festival. Është një këngë bjeshkë që do hapë programin e tyre. Pastaj një ninov djepe, një valë dyshe nga Deçani dhe vjedhje mollave. I ftojmë në skenë. Ti puth njona e si